674 familje në bashkinë e Devollit janë të përfshira aktualisht në skemën e ndihmës ekonomike. Pas problemeve që pati aplikimi i sistemit të ri, ai i pikëzimit, pasi shumë familje i përjashtoi nga skema, duke se situata tashmë është normalizuar. Sipas specialistëve të sektorit të mirëqenies dhe kujdesit social, fillimi i aplikimit të skemës së re të pikëzimit solli shumë probleme pasi përjashtoi një numër të konsiderueshëm familjesh nga skema për shkak të mosprocimit të pikëve të duhura për të përfshirë në sistem. Edhe pse një pjesë e tyre u trajtua nëpërmjet fondit të kushtozuar për blok ndihmën ekonomike ato 6%, ky fond ishte i pamjaftueshëm për të përballuar nevojat e tyre, pasi ishin rreth 300 familje të përjashtuara. Pas riaplikimeve në sistem, numri i familjeve që u përfshin sërish në skem erdhi në rritje. Në skemën 6% tani trajtohen 46 familje, të cilat përfitojnë nga një fond prej rreth 100.000 lekësh. Janë 674 familje gjithsej, dhe 46 familje në 6% nga fondet e bashkisë. Ka qenë në rritje, një numër në rritje. Vlerat janë të ndryshme, shuma është e ndryshme në bazë të numrit të antarëve që ka çdo familje. Nuk është një numër stabil për çdo familje. Gjatë vitit të kaluar në bashkinë e Devollit u trajtuan me ndihmë ekonomike 356 familje në nevojë, ku pjesa më e madhe e tyre janë banuese të zonave rurale dhe përfitonin ndihmë të pjesshme.